Tre të plagosur njëri prej të cilve në gjendje të rëndë është bilanci atentatit me armë zjarri në qendër të qytetit të Shkodrës. Çdo gjë ka ndodhur rreth orës 13 mesditën së shtunës pranë sheshit Demokracia, kur nga autovetura Daewoo me ngjyrë jeshile me targa A449C, një person ka qelluar plot 8 herë në drejtim të Toni Lisit, 32 vjeç, u nga plumbat kanë mbetur të plagosur edhe dy kalimtar të rastit, 25 vjeçari LT si dhe 59 vjeçari Enrik Prenushi. Sipasojë plumba në qendër të qytetit të shkaktuar kaos, ndërsa kanë qenë kalimtarët e rastit, ata të cilët i kanë ardhur në ndihmë të plagosurve. Sipas bluzave të bardha, objektivi i atentatit 32 vjeçari Toni Lisi ndodhet në gjendje kritike, ndërsa dy të plagosurit e tjerë janë jashtë rrezikut për jetën, pasi plagët e marra kanë qenë të lehta. Në ngjarje kanë mbërritur efektiv të shumë të policie, të cilët pasi kanë marrë dëshmitë të pranishëmve, si dhe kanë sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë të bizneseve përreth, kanë identifikuar automjetin. Rreth 30 minuta pas ngjarjes, policia ka gjetur armën e zjarrit tip pistolet në një prej kontinierve të mbeturinave, ndërsa kanë sekuestruar edhe armën. Më pas grupet e ndërhyrjes së shpejt janë vënë në ndjekje të autoveturës dhe kanë gjetur atë në zonën kufitare të Zogajve, ku kanë nisur kontrollet për kapjen e autorëve të kësaj ngjarje të rëndë. Policia ka identifikuar edhe pronarin e autoveturës. Dyshohet se autorët të kenë lëvizur drejt malit të zi dhe prandaj janë ngritur pika të shumta kontrolli dhe po bëhet krejja e zonës për identifikimin dhe kapjen e autorëve, si dhe sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Nga ana tjetër, edhe policia kufitare është duke kontrolluar në liçen, pasi autorët mund të kenë lëvizur me ndonjë mjet lëndrues për të ikur policisë.